Fabrika e këpucëve Panther Albania SHPK që ndodhet në Babicë të Madhe në Vlorë, kërkon të punësoj punonjës në pozicionet prerje, makiniste, montim, pozicionet të tjera. Rrogat mira për çdo pozicion duke e vlerësuar vështirësinë e punës dhe eksperiencën. Panther Albania ofron ambiente dhe kushte shumë të mira pune. Transporti falas. Për më tepër mund të telefononi në numrin 069 70 53 432. Ju mirpresim.